Në rast se e zëm që ndodhe kjo lloj situate, një person nuk ka konsumuar siç duhet sipas këshillave që po tregoj edhe pak më përpara dhe është kalcifikuar. Po, edhe kolegu e përmendi, fillimisht dieta sedentare është është fakti kryesor që një person që ose mund të qëndrojë 8 orë, 12 orë, mund të ketë kontraktime të ndryshme muskulare, mund të ketë dëmtim të strukturës të posturës torakale, të toraksit, të regionit lumbar, të shpinës, të regionit vertebrave cervikale. Pra, ne sot e kemi arruar edhe pjesën e lëvizjes, sepse lëvizja i jep oksigen mitokondrisë. Mitokondria është fabrika që energizon trupin ton. E dyta, e zëm një person ka dhimbje, patjetër që seancat e fizioterapisë që ose nuk është aktiv me jetën ose bën jetë sedentare, ka shumë metoda tjera alternative. Pikë së pari është një bimë e cila quhet Boswellia serrata dhe kjo njihet mjaft mirë pjesën e shkencës mjekësisë. Edhe ajo përmban seskit lakton, seskit terpen lakton, luteolon, përmban një tjetër izopropil metil benzokinon. Qartë, vaj farsezes. Këto janë terma të cilat janë shumë shkencore. Vaj farsezes, vaj temianit ose vetemiani. Është vaj kastorit që i cili shërben mjaft shumë. Është pjesa e majdanozit, lëngut majdanozit, sepse përmban vitamin K2, shërben me përthithjen e kalcimit. Pra, ne e kemi fjalën këtu që mos të rreshtim sipas kokës tonë duke marrë suplemente deri diku jashtë. Po këto indikatorët e jashtëm për shkakun siç përdoret fizioterapi që janë këto kremrat që të hapin muskujt, që thonë ngrohin muskujt. Unë aty jam dakord, por nëse ka një dëmtim në mikrobiom, nuk ka. Nuk është se ka efekt, sepse duhet të përthithet. Pra, çdo gjë që ne, a e dini që lëkura ajo është pasqyrimi jonë i mikrobiomës. Qofse ne kemi një lëkurë deri diku të dëmshme, kemi lëkurën me akne, kemi ne e dim se psoriazat, ekzemat ose problemet e lëkurës janë vetëm të lokalizuara aty. Ne marrim antibiotik për këto gjëra. Por në fakt është një sistem që mëlçia, pankreasi, pjesa e strukturës së kolonit, që është pjesa e fundore e zorës trash. Ne këto emërtojmë si tuba, aty vjen ushqimi, del jashtë, ham kur të duam. A e dini që dhe çrregullimet e mikrobiomës sjellin inflamacione kockore, sjellin dëmtim të strukturës kockore. Pra, çdo gjë vjen nga sistemi ynë, nga sistemi ynë tretës. Pra, është faktori kryesor, është A-ja ose është alfabeti në trupin ton, sepse nëse ne marrim kalcium, nëse marrim vitamin D, ama nga ana tjetër, konsumojmë ushqime të cilat dëmtojnë mikrobiomën tonë, nuk ka asnjë benefit shkencor apo mjekësor. Dhe kjo është deri diku, është e faktuar, nuk është se këto janë... E kuptoj.